Luizi dhe Hermiona kanë diskutuar së bashku me disa banor të tjerë në verandën e shtëpisë së vëllait të madh. Duket se Luizi ka zgjedhur të flasë me Kode për maestron, pasi marrëdhënia mes tyre është prishur prej disa ditësh dhe ata nuk kanë pasur një komunikim me njëri tjetrin. Në diskutimet mes tyre Luizi ka kërkuar Hermionës nëpërmjet Kodeve që të nominojë maestron në spektaklin e kësaj të shtunë, pasi nëse del vetëm në nominim me Oltën, dihet i rrezikuar. Ndërkaq Luizi shtoi se kudo që të nominojë Hermionën të shtunën, është e sigurt se ai person do të jetë jashtë asaj shtëpie. Por Luizi është shprehur se nëse do të dalë nga shtëpia të shtunën, do të mbajë një fjalim të gjatë.